Suria e Teube Medinase 129 vargje Lirim i deklaruar Nga anaja Allahut Edhe të dërguarit të ti Prej qdo detyrimin da i dhujtarve Me të cilët kishit bërë marveshje Ulltoni në përbot Ju i dhujtar Edhe 4 muajtë sigurt Por të dini se nuk do të mund I shpëtoni Allahut Dhe se Allahu do t'i poshtëroj mohuesit. Ja shpallja e Allahut dhe e të dërguarit të ti, drejtuar njerëzve në ditën e haqjit të madhë. Allahu dhe i dërguari i ti shkëpusin që do detyrim ndaj i dhujtarve. Nëse ju i dhujtar pëndoheni, është më mirë për ju, por nëse largoheni nga pëndimi, ta dini se nuk do të mund t'i shpëtoni Allahut. Njoftoj mohuesit për dënimin e dhëmshëm që i pret. Për jashtim bëjnë ata i dhujtar me të cilët keni lidhur marveshje e që nuk ju kanë shkelur as gjë prej saj dhe që nuk kanë dimuar as kënd kundër jush. Respektoj e marveshjen me ta deri në fund. Me të vërtet, Allahu i do ata që i friksohen ati. Kur të kalojnë muajt e shenjit në të cilët ndalohet lufta, atëherë I vritni i dhujtarët ku do që ti ndeshni I zini i robër I rethoni dhe u bëni pusi ku do Por nëse pëndohen Falin namazin dhe japin zeqatin Atëherë i lini të qetë Vërtet Allahu është falës dhe më shirë plot Nëse ndonjën nga i dhujtarët Kërkon mbrojtje nga ti Muhammed Mbroje në mënyrë që të dëgjoj fjalën e Allahut e pasaj për cilë në vendin e ti të sigurt. Kështu duhet, sepse ata janë njerës që nuk din. Si mund të ken i dhujtarët bes me Allahun dhe të dërguarin e ti, me përjashtim të atyre me të cilët keni lidhur ju marveshje të gjamia e shenjt, sa kohë që ata ti përmbahen marveshjes, përmbajuni edhe ju, sepse Allahu, i do ata që i friksohen ati. Si mund të besoni, kur nëse ju mundin, ata nuk e respektojnë as fare fisnin, as marveshjen. Ata ju kënachin me fjal ndërsa zemrat e tyre ju kundërshtojnë. Shumica e tyre janë të ligjë. Ata i shesin fjalët e Allahut për një vlerë të vogël dhe i pengojnë njerëzit nga rruga e Tij. Vërtet të shëmtuara janë veprat e tyre. Ndaj besimtarve, ata nuk respektojnë as fare fisni, as beslidhje. Këta janë te i kaluesit e kufirit në të këqia. Me gjithatë, nëse ata pendohen, falin namazin dhe japin zeqatin, atëherë janë vëlezri tuaj në fe. Kështu u a shpjegojmë shpaljet njerëzve që dinë por nëse ata e prishin betimin pas lidhjes së marrveshjes dhe sulmojnë fen tuaj ather luftoni kundër krerëve të mosbesimit sepse ata nuk kanë besë që të mund të frenohen nga të këqijat vall a nuk do të luftoni kundër atyre që e kanë shkelur beslidhjen janë përpjekur ta dëbojnë të dërguarin dhe kanë filluar të parët të ju sulmojnë Val nga ata keni frik Allahu e meriton më shumë se ata që ti friksoheni Nëse jeni besimtar Luftoni kundër tyre Që Allahu ti dënoj ata me duar të Ti poshtëroj Ti undimoj juve kundër tyre Ti shëroj shpirtre dhe besimtarve dhe ta largoj hidhërimin nga zemrat e tyre. Allahu I apranon pendimin, kujt të doj. Allahu është i gjithdishëm dhe i urt. Vërtet me ndoni se do të liheni të qetë, para se Allahu t'i kjetë njohur ata midisjush që kanë luftuar dhe që nuk kanë kërkuar aleat të tjerë përveç Allahut të dërguarit të ti dhe besimtarve. Allahu e di mirë se që farë bëni. Nuk u takon i dhujtarve të përkujdesen për faltore dhe Allahut, për derisa edhe ata vetë dëshmojnë se janë mos besimtar. Të kota do të jenë vepra e tyre dhe në zjarin e gjehenemit do të qëndrojnë për gjithmonë. Faltoret e Allahut i vizitojnë dhe i mirëmbajnë vetëm ata që besojnë Allahun dhe ditën e fundit, që falin namazin dhe japin zëqatin e që nuk i friksohen as kujt përveç Allahut. Sigurisht që këta janë në rrugë të drejtë. Vërtet mendoni se a që u jep uj haqilerve dhe mirëmban gjamin e shenjt, është njësoj me atë që beson në Allahun dhe ditën e fundit, dhe që lufton në rrugën e Allahut, këta nuk janë të njejtë para Allahut. A nuk i u dhezon në rrugë të drejtë njerëzit keqëbërës. Ata që besojnë, mërgojnë dhe luftojnë në rrugën e Allahut me pasurin e tyre dhe jetën e tyre janë në shkallë më të lartë të kalahu. Pikërisht këta janë të fituarit. Zoti i tyre u je plajimin e mirë për mëshirën dhe miratimin e ti, si edhe për kop ku do të ketë kënajësi të përhershme për ta dhe ku do të qëndrojnë për gjithmonë me të vërtet Vetëm të kallahu është shpërblimi i madhë O besimtar Mos i pranoni për mbrojtës Babalarët dhe vlezëri tuaj Nëse ata e duan mos besimin Më shumë se sa besimin Kush do prejush që i merë ata për mbrojtës është keqëbërës Thuaj Nëse etëri tuaj Bit tuaj Vëlezëri tuaj Grat tuaja, farefisi juaj, pasuria juaj që i keni fituar, tregëtia për të cilën keni frikë se nuk do të shkoj mirë dhe shtëpit ku e ndjeni vetën rehat, janë më të dashura për ju se sa Allahu i dërguar i ti dhe lufta në rrugën e ti, atëherë pritni dheri sa Allahu të siel vendimin dënimin e ti. Allahu nuk e udhëzon në rrugën e drejt popullin e pabindur. Në të vërtet, Allahu ju ka ndimuar në shumë beteja, si edhe në ditën e luftës e hunenit, kur juve ju mahniti numri ju e i malë, por a i numër nuk ju soli do bia spak, sepse toka ju duk juve e ngusht, edhe pse është e gjerë dhe këthyet shpinën duke jam bathur. Pastaj, Allahu zbriti qëtësin e ti mbi të dërguarin e vetë dhe mbi besimtarët, si dhe zbriti luftetar e njëj, të cilët ju nuk i patë dotë, e i dënoj jo besimtarët. Kështu u shpërblyen mohuesit. Pas kësaj, Allahu e pranon pendimin për, për këtë dojë. Allahu është falës dhe më shirë plotë. O besimtarë, në të vërtetë. I dhujtarët janë të papastër për shkak të besimit të kotë. Prandaj, të mos i afrohen më xhamis së shenjt pas këtij viti. Dhe mos kini frikë nga varfëria, sepse po deshi Allahu ju bën të pasur me dhuntitë e veta. Vërtet, Allahu është i gjithdijshëm dhe i urt. Luftojini ata që nuk besojnë në Allahun e as në ditën e Kiametit, që nuk e marrin për të ndaluar atë që e ka ndaluar Allahu dhe i dërguari i ti Dhe ata, në midis atyre që u është dhenë libri Që nuk e pranojnë fejnë e vërtet Dere sa të japin gjizjen, taksën, me dorën e tyre Duke qenë të përullur Hebrejt thonë Uzeiri është i biri i Allahut Të krishterët thonë Mesihu është i biri i Allahut Këto janë fjalet e tyre Nga goja e tyre, i imitojnë fjalet e jo besimtarve të më parëshëm, i vraftë Allahu, si po shmangen nga e vërteta. Në vend të Allahut, ata kanë zgjedhur për Zotë Rabinët dhe murgjit e tyre, si dhe mesin të birin e merjemes, ndërko që janë urdhëruar të adhurojnë vetëm një Zotë, përveç të cilit nuk ka tjetër që meriton të adhurohet. Ilar të suar, qoft a i në bi gjithë shka që ja shoqërojnë në adhurim. Ata dëshirojnë ta fikin dritën, fen e Allahut me gojen e tyre, por Allahu ka vendosur vetëm që ta përsos dritën e vetë, edhe sikur mohuesit ta urejnë këtë gjë. Allahu është a që i ka dërguar të dërguarin e ti me u kuranin dhe fenës e vërtetës për ta lartësuar atë mbi të gjitha fetë edhe si kur i dhujtarët ta urrejnë këtë gjë. O besimtar, në të vërtet, shumë priftërin dhe murgj, përlajnë pasurin e njerëzve patë drejtë dhe i largojnë ata nga rruga e Allahut. Ata që grumbullojnë arë dhe argjend dhe, dhe nuk e shpenzojnë për hirë të Allahut, para lajmëroj me dënim të dhe Do të vi dita, kur thesaret e mbledhura, Do të digje në zjarin e gjehenemit dhe me to do të damkoset bali, anët dhe shpina e tyre e do të thuhet. Kjo është ajo që keni grumbulluar për veten, pra, shioni atë që grumbulluat. Vërtet, numri i muajve të kalahu është 12, si pas libri dhe alahut, që prej ditës kur kryoj qijet dhe tokën katër prej tyre janë të shenjt, si pas besimit të drejt. Prandaj, mos i bëni vetes dëm, duke i shkelur këta muaj. Në gjitha të, luftonit të gjithë kunder i dhujtarve, ashtu si luftojnë ata të gjithë kunder jush. Ta dini se Allahu është me ata që ruhen nga gjunahet. Vërtet, muaj shtes, është vetëm shtes në mosbesim për shkak të tij jo besimtarët shkojnë në humbje. Një vit e quajnë të lejuëshëm, e vitin tjetër të ndaluar, për të plotësuar numurin e muajve që i ka ndaluar Allahu. Kështu, ata lejojnë atë që ka ndaluar Allahu. Atyre u duken të bukura dhe prat e tyre të shëmtuara. Allahu nuk i u dhe në rrug të drejtë njerëzit mos besimtar. O besimtarë, Qfar keni që nguroni e mbërthehe një fort për toke kur ju thuhet Dilni në luft, në rrugën e Allahut A jeni të kënachur me jetën e kësaj bote Në vend të së amshu e shmes Kënachësia e kësaj bote Në krahësim me atë të botës tjetër është shumë e vogël Nëse nuk shkoni në luft A i do t'ju ndëshkoj me dënim të dhemshëm Dhe do t'ju zëvendësoj me një popull tjetër. A ti ju nuk do të mund t'i bëni dëm as pak, se Allahu është i fuqishëm për që gjë. Nëse ju nuk e ndimoni atë Muhammedin a.s. Allahu tashmë e ka ndimuar ditën kur atë e dëbuan më huesit dhe të dytin, kur ishi në shpel, e a i i thoshte shokut e vetë e bubekrit. Mosu mërzit se Allahu është vërtet me ne. Atëherë, Allahu zbriti qetësinë vet mbi të, e ndihmoi me një ushtri të padukshme e ngjesh dhe bëri që fjala e mosbesimtarve të jetë më e poshtëruara. Kurse fjala e Allahut të jetë më e lartësuara. Vërtet, Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Dilni në luft, qofshi të shëndosh ose të sëmur, dhe luftoni me pasurin e jetën tuaj në rrugën e Allahut. Kjo është më mirë për ju, veç si kur të dinit. Si kur fitorjet e ishte e afert dhe u i shkurëtër, ata do të pasonin ty, por ju duk rrugë largët, dhe ata do të betohen në Allahun, si të kishim mundur me siguri do të dilnim bashk me ju. Dhe kështu, ata e shkatrojnë vetë vetën. Allahu e di se ata janë gënjështar. Allahu të falë ty që u lejove atyre të mungojnë, para se ta kuptoje se kushtë fletë të vërtetën dhe dirisat i njihje gënjështarët. Nuk do të të kërkojnë leje për të mos luftuar me pasurin dhe jetën e tyre ata që besojnë në Allahun dhe ditën e kiametit. E Allahu, i di mirë ata që ruhen nga gjunahet. Ty, do të të kërkojnë leje, vetëm ata që nuk besojnë në Allahun dhe ditën e kiametit, dhe që zemrat e tyre dyshojnë. Ata luhaten në dyshimin e vetë. Si kur ata të kishin dashur të dilnin me ty, do të ishin përgatitur, por Allahu nuk e përqeu vajtjen e tyre. Prandaj i pengoi dhe atyre ju tha: Rrini me ata, të pa aftë për luftë, që do të ulen në shtëpi. Sikur të kishin dalë me ju, ata do t'ju shtonin juve vetëm të keqe. Do të shtinin nga rresa midis jush dhe do të ngjallnin për qarje, sepse edhe ndër ju ka nga ata që u avën veshin. Por Allahu i njeh keqë bërësit. Ata, edhe më parë përpikëshin të të nëzirnin nga të resa dhe ti pështjelonin punët e tua, deri sa erdi e vërteta, fitoria, dhe u tregua e qartë, feja e Allahut, gjë që ata e urenin. Disa prej atyre, hipokritve, thonë, më lejo të mungoj në luft, dhe mos më verë në sprovë. Ja, ata ranë Pikër në sprov Me të vërtet, Gjehenemi i përfshin më huesit. Nëse ty të vjen ndonje e mirë, Ata hidërohen. Nëse të godet ndonje e keqe, Ata thonë, Sa mirë që i morë masat që më parë, Dhe largohen të gëzuar. Thuaj, Do të na godas, Vetëm ajo që na ka caktuar Allahu. A i është mbrojtë si ynë, dhe vetëm të kallahu le të mbështeten besimtarët. Thuaj, qfar prisni për ne, përveç se njerës prej dy të mirave, fitores ose martirizimit, ndërsa ne, po presim që allahu t'ju godas me dënim nga ana e ti, ose me duar tona. Pra, pritni se edhe ne me ju do të presim. Thuaj, shpenzoni me hir a me pahir nga ju nuk do të pranohet kurse si sepse ju jeni vërtet një popull i mbrapsht ndimesat e tyre nuk do të pranohen nga se ata janë njerëz që nuk besojnë në Allahun dhe të dërguarin e tij namazit i afrohen vetëm në mënyrë të ngathët dhe nuk shpenzojnë nga pasuria veçse në mënyrë për buzëse u josh o Muhammed nga pasuria dhe fëmijet e tyre. Sepse në përmjet tyre Allahu kërkon ti ndëshkoj ata në këtë jetë, kështu që tu dalë shpirti duke qenë jo besimtar. Ata betohen për Allahun se janë në fenë t'uaj, uaj, ndërko që nuk janë prej jush, por janë njerës frikacak për të treguar si janë në të vërtet. Si kur ata të gjenin ndo një stërhim, shpel apo vend mbrojtjeje, Do të niseshin atje me nxitim. Ka edhe të tillë që të qortojnë për shkak të ndarjes lëmoshës. Nëse atyre u jepet ndonjë pjesë, ata kënaqen, por nëse nuk u jepet, për një herë zemrohen. Sikur ata të kënaqeshin me atë që u ka dhënë Allahu dhe i dërguari i Ti, do të thoshin: "Na mjafton Allahu. Allahu do të na jap nga mirësitë e Veta." Edhe i dërguari i Ti ne, vetëm të kalahu, i varim shpresat. Lëmosha e zeqatit është vetëm për të varë frit, për nevojtarët, për ata që janë ngarkuar me mbledhjen dhe administrimin e ti, për lirimin e sklevërve, për të rënduarit nga borgjet, për luftëtarët në rrugën e Allahut dhe për udhëtarët e mbetur rrugëve. Këto janë detyrat e vëna prej Allahut. Vërtet. Allahu është i gjithdishëm dhe i urtë. Ka të atil që shqetësojnë të dërguarin dhe thonë, a i dëgjonë që do gjë që i thuhet. Thuaj, o Muhammed, a i dëgjonë atë që është e mirë për ju, beson në Allahun dhe u beson besimtarve. A i është më shirë për ata midisjush që besojnë, kurse ata që e lëndojnë të dërguarin e Allahutë, i pret një ndëshkim i dhe më Ata, ju betohen për Allahun për t'ju kënachur, por është më e drejt të kënachin Allahun dhe të dërguarin e ti, nëse janë besimtar. Val, a nuk e din ata se për atë që e kundrështon Allahun dhe të dërguarit e ti, është përgatitur zjarri i gjehenemit në të cidin do të qëndroj për herë? Ky është poshtërimi mëj madh Hipokritët druajnë se do të shpallet ndo një sure e cila do t'i lajmëroj se qka në zemrat e tyre. Thuaj, talun i podeshet. Allahu sigurisht që do të nëzirë në pa atës e cilës ju i druheni. Nëse i pyet, ata do të të përgjigjen. Ne vetëm po bënim shaka dhe po luanim. Thuaj, a mos me Allahun, shpaljet dhe të dërguarin e ti, po taleni? Mos u shfajsoni, ju e mohuat fen, pas i patët besuar, nëse ne i falim disa prej jush për shkak se u penduan, do t'i ndëshkojmë të tjerët nga se janë fajtor, nuk u penduan për taljen që bën. Hipokritët dhe hipokritet janë të njashëm me njeri tjetrin. Kërkojnë që të bëhen vebra të këqia, e pengojnë të mirat dhe janë dorshtë nguar. Ata e kanë harruar Allahun, por edhe ai i ka harruar ata. Me të vërtet, hipokritët janë keqbërës. Allahu u ka premtuar hipokritëve, hipokriteve dhe mos besimtarve, zjarin e gjehenemit, ku do të qëndrojnë për gjithmonë, a i do të mjaftoj atyre. Allahu i ka malkuar dhe ata do të kenë dënim të vazhdueshëm. Ju, hipokrit jeni, si ata që kanë qenë para jush. Ata kanë qenë më të fort se ju. Kanë pasur më shumë pasuri dhe fëmi. Ata janë kënachur me pjesën e vetë të kësa i bote. Por, edhe ju po kënachin me pjesën tuaj, si që janë kënachur edhe ata. Edhe ju, Jeni edhe në pas të këqijave Ashtu si që ishin dhe në ta Dhe pra tyre Do të zhduke në këtë botë dhe në tjetërën Ata janë të shkatëruar A nuk kanë dëgjuar ata për popu që kanë qenë më përpara Për popullin e nuhut Për fiset ad dhe themud Për popullin e Ibrahimit Për banorët e medjenit Dhe për qytetet e përmbysurat të popullit të lutit Të dërguarit e tyre u sollin shenja të qarta. Allahu nuk u bëri pa drejtësi, por ata i bën pa drejtësi vetvetes. Besimtarët dhe besimtarët janë miqë për njëri tjetërin. Ata urdhërojnë që të bëhen vepra të mira dhe indalojnë të këqijat, falin namazin, i japin zakatin dhe i binden Allahut dhe të dërguarit të ti. Këta janë ata që do t'i mëshiroj Allahu. Se Allahu me të vërtet është i plot fuqishëm dhe i urt. Allahu u ka premtuar besimtarve dhe besimtareve kopshte në për të cilat rjedhin lumej dhe ku do të banojnë për gjithmon, si dhe palatet të mrekulueshme në gjenetin e adnit, por kënaqësia prej Allahut është shpërblimi më i madh. Kjo është fitorja madhështore. O i dërguar, lufto kundër mohuesve dhe hipokritëve dhe bëhu i ashpër ndaj tyre. Strehimi i tyre është xhehenemi, sa vendbanim i shëmtuar. Hipokritët betohen për Allahun se nuk thanë asgjë të keqe, por në të vërtetë Ata than fjallën e mosbesimit, më huan pas pranimit e islamit dhe synuan të bënin gjërat të pa arrit shme. Ata u bën keq dashës, vetëm sepse Allahu dhe i dërguar i ti u kishin dhen besimtarve nga të mirat e ti. Nëse pendohen, do t'jetë më mirë për ta, por nëse kthejnë shpinën, Allahu do t'i ndëshkoj me dënim të rëndë në këtë jetë dhe në tjetërën, dhe ata nuk do të kenë kur farë mbrojtësi apo ndihmësi në tokë. Ka nga ata, hipokrit, që kanë bërë beslidhjen me Allahun duke thënë, nëse a i na jep nga dhuntit e ti, sigurisht që do të japim lëmosh dhe sigurisht që do të bëhemi njërës të mirë. Por kur a i u dha atyre nga dhuntit e veta, ata u bën kopratës dhe këthyën shpinën duke u larguar. Prandaj, a i u alidhi hipokrizin në zemrat e tyre, deri në ditën kur do të dalin para ti, sepse e shkelën premtimin dhe në Allahut. Ata e kishin zakon gë njështërën. Val, a nuk e din ata se Allahu i di të fshehtat e tyre dhe bisedat e fshehta. Në të vërtet, Allahu është a që i ditë gjitha fshetësit. Sa për ata hipokrit, që përqeshin besimtarët që japin lëmosh me vullnet dhe talen me ata që nuk janë në gjendje të japin gjë përveç fryteve të punës e tyre, Allahu do të talet me ta. Ata do të kenë dënim të dhemshëm. U lute për ta, apo nuk u lute o Muhammed, Allahu nuk do t'i falë edhe si kur ti të kërkosh falje për ta 70 herë. Kjo, sepse ata e mohuan Allahun dhe të dërguarin e ti. Allahu nuk i u dhe në rrugë të mbarë, njerëzit e pabindur. Ata që mbetën në shtëpit tyre, pas daljes për luft të të dërguarit e Allahut, u gëzuan. Nuk u përqente të luftonin në rrugën e Allahut në pasurin dhe jetën e tyre, dhe thanë mos shkoni në luft, në përvap. Thua ju, zjarri i gjehenemit është edhe më inzeht. Veç, si kur të kuptonin, le të qeshin pak në këtë botë, e të qajnë shumë në botën tjetër, si dënim për atë që kanë bërë. Dhe, nëse të kthen Allahu pas betejes të një grup i hipokritve, e ata kërkojnë leje nga ti që të shkojnë me ty në luft, thua ju o Muhammed. Kur nuk do të vini me mua në luft dhe kur nuk do të luftoni me mua kundër armikut. Ju ishi të kënachur kur nuk erdhët herën e parë, pra ndaj rini me ata që ngelin pas. As kujt pre hipokritve kur të vdesin, mos ja falë gjenazen. As mos e ri afer të hipokritit Sepse ata e kanë mohuar Allahun dhe të dërguarin e ti Dhe që ndruan të pabindur Deri në vdekje Mos u josh o Muhammed Nga pasuria dhe fëmijet e tyre Sepse në përmjet tyre Allahu kërkon t'i ndëshkoj ata në këtë jet Në mënyrë që t'u dalë shpirti duke qenë Jo besimtar Dhe kur shpalet një sure që thot Besoni Allahun dhe luftoni së bashku me të dërguarin e tij. Pasanikët e tyre, hipokritëve, kërkojnë leje duke thënë: Na lini të rrim me ata që nuk shkojnë në luftë. Kënaqen të jenë me ata që nuk shkojnë në luftë. Zemrat e tyre janë të vulosura. E ata nuk kuptojnë. Por i dërguari dhe ata që besojnë në të, luftojnë me pasurinë e tyre dhe jetën e tyre. Për ata do të ketë që do të mirë dhe pikërisht ata do të jenë të shpëtuarit. Allahu u ka përgatitur atyre kopshtet e gjenetit, në për të cilët rjedhin lumej dhe ku do të banojnë për gjithmonë. Kjo është fitorja më dhështore. Disa beduinë Erdhen me shfajsime duke të të kërkuar leje Që të mos shkoni në luft Dhe munguan ata që e gënyen Allahun dhe të dërguarin e ti Ata, prej atyre që më huan Me të vërtet do t'i godas një dënimi dhe emshem Nuk është gjuna të mos shkoj në luft të dobtit Asë të së sëmurët Asë ata që nuk mund të sigurojnë shpenzimet nëse janë të sinqertë me Allahun dhe të dërguarin e Tij. Nuk ka vend për vërejtje ndaj punë mirëve. Allahu është falës dhe më shirë plotë. Nuk ka gjuna as për ata të cilët kur vinë të ti për të kërkuar kafsh shalimi, e ti u thua, unë nuk mund t'ju siguroj kafsh shalimi, Kthehen me sytë tyre që u rjedhin lotë nga që nuk mundën të gjenin gjë për të dhënë në rrugt të Allahut. Por ka vend për të qortuar ata që kërkojnë leje nga ti, duke qenë të pasur. Ata kënaqen të rrinë me ata që nuk shkojnë në luftë. Allahu u ka vullosur aty zemrat, por ata nuk din. Kur të ktheheni tek ata, do t'ju vinë duke u shfaqur. Thuaj mos kërkoni falje. Si do që tjetë, ne nuk ju besojmë, sepse Allahu në ka lajmëruar për qëllime tuaja. Me siguri Allahu dhe i dërguar i ti, do t'i shohin dhe pra tuaja. Pasta ju, do të ktheheni të ka që i di gjerat e pa dukshme dhe të dukshme, e do t'ju lajmëroj për atë që keni bërë. Kur të ktheheni të ka do t'ju betohen për Allahun që ti lini Largohuni për e tyre Ata janë të ndyrë dhe strehimi i tyre është gjehenemi Ky është dënimi për veprat e tyre Ata do t'ju betohen që të jeni të knachur me ata Nëse ju do të jeni të knachur me ata Dijeni se Allahu sigurisht që nuk është i knachur me popullin e pabindur Beduinët janë mohuesit dhe hipokritët më të mëdhej Dhe më të prirët për të mos njohur kufit Që Allahu ja ka shpalur të dërguarit të ti Allahu është i gjithdishëm dhe i urt Ndër beduinët Katë atil që shpenzimin në rukë të Allahut E quajnë si gjob Dhe presin që juve t'ju ju godas ndo një fatkeqësi Leti godas ata rrava e fatkeqësisë. Allahu dëgjon dhe di gjithçka. Po ka nga beduinët të atill që besojnë Allahun dhe ditën e Kiametit dhe shpenzimin në rrugt të Allahut e quajnë si mjet për t'ju afruar Allahut dhe për të merituar bekimin e të dërguarit. Dhe vërtet që kjo do t'ju sjell afrimin. Allahu do t'i pranojë ata në mëshirën e vetë një mend. Allahu është falës i madhë dhe më shirë plotë. Sa u përket besimtarve të parë, prej muhajgjirve dhe ensarve, Allahu është i kënachur me ata dhe me të gjithë të tjerët që i pasuan me vendosëmëri e përkushtim në besim, edhe ata janë të kënachur me ata. Allahu ka përgatitur për ata kopshte në për të cilat rjedhin lumej, dhe ku do të jetojnë për gjithmonë. Kjo është fitorja madhështore. Ka beduin në mjedisin tuaj që janë hipokrit, por ka edhe ndërbanorët e medinës të atil që janë këmbëngullës në hipokrizi. Ti, nuk i di ata. Ne, i dim, ne do t'i dënojmë dy herë, e pastaj do të kthehe në dënimin e madhë, në gjehenem ndërkaq disa të tjerë i pranojnë gjunahet e veta se i kanë përzier veprat e mira me të këqijat ka gjas që Allahu tu apranoj pendimin vërtet Allahu është falës i madh dhe mëshir plot merr nga pasuria e tyre lëmosh me të cilën ti pastrosh ata dhe tu arrisësh veprat e mira lutu për ta sepse lutja jote është vërtet qëtësim për ata. Allahu dëgjon dhe di gjithë shka. A nuk e din ata se Allahu është aji që pranon pendimin dhe bamirësin nga robrit e vetë, dhe se aji është pranuesi i pendimeve dhe mëshirë ploti. Thuaj, punoni, se Allahu i dërguar i ti dhe besimtarët, do të shohin punën tuaj se shpejti do të ktheheni tek ai që di të dukshmen dhe të padukshmen e ai do t'ju njoftoj për atë që keni bërë. Ka edhe të tjerë që janë lënë në pritje të vendimit të Allahut. A do t'i dënoj apo do t'u apranoj pendimin? Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Hipokrit janë edhe ata që ndërtuan një xhami për të shkaktuar dëm besimtarve, për ta forcuar mohimin dhe për të kryuar përqarje në mesin e besimtarve, duke ju shërbyer ajo si pusi atyre që qysh më parë luftonin kunder Allahut dhe të dërguarit të ti. Dhe vërtet, ata betohen. Ne kishim për qëllim që të bënim vetëm një vepër të mirë, por Allahu Dëshmon se në të vërtet, ata janë gënjështarë. Ti, në atë gjami, kur mos falë namazë, ndërsa gjamia e themeluar në përkushtim ndaj Allahut, që në ditën e parë, pa dyshim që është më e denjë për të falur namazë në të. Aty ka njerës që duen të pastrohen, Allahu i do ata që pastrohen shpesh. Cili është më i mirë? A i që themelet e godinës e vet i dhe në përkushtimin dhe Allahut dhe në kënaqësin e ti, apo a i që themelet e godinës e ti i dhe në bregun e gryer dhe që rëkulliset me të në zjarin e gjëhenemit. Allahu nuk e u dhe në rrug të drejt, popullin keqëbërës. Godina që ata ndërtuan, mbjell gjithë një dyshim në zemrat e tyre. Derisa zemrat e tyre t'u coptohen, Allahu është i gjithdishëm i urtë. Në të vërtet, Allahu ka bler nga besimtarët i jetën dhe pasurin e tyre në këmbim të gjenetit. Ata luftojnë në rrugën e Allahut, vrasin dhe vriten. Ky është premtimi i ti i vërtet në te uratë unë dhe kuran. E kush i përmbahet beslidhjes më fort se Allahu. Andaj, gëzojuni një kësaj shqitjeje. Kjo është fitorja më dështore. Këta janë ata që pendohen, e adhurojnë Allahun, e falenderojnë atë, a gjerojnë, përkulen në namaz, Bie në seqde gjatë namazit. Urdërojnë vepra të mira, pengojnë të këqijat dhe u përmbahen kufive të caktuar nga Allahu. I jepu lajmin e mirë besimtarve. Nuk i takon të dërguarit dhe besimtarve që kë të kërkojnë falje për idhujtarët. Qofshin këta edhe të afërmit e tyre, pasi ju është bërë qartë se ata janë banor të xhehenemit ndërsa lutja e Ibrahimit për faljen e babait të tij ka qenë vetëm për shkak të një premtimi që i kishte bërë, Por kur ju bë qartë se i ati ishte armik i Allahut, ai u nda prej tij. E megjithatë, Ibrahimi ishte njëri i dhemshur dhe i but. Allahu kur nuk e qonë në humbje një popull që më pare ka u dhëzuar në rrug të drejtë, pa ja bërë të njohur se prej qëfar duhet të ruhet. Me të vërtet, Allahu është i dijshëm për qdo gjë. Një mend, Allahut i ta konsundimi i qijeve dhe i tokës. A i e je pjetën dhe vdekjen, përveç Allahut ju nuk keni tjetër mbrojtës apo përkrahës. Pa dyshim. Allahu e pranoj pendimin e të dërguarit, të muhajgjirve dhe të ensarve, të cilët shkuan pas ati në qastin e vështirë, pas i zemrat e disave prej tyre, për një fije që në afer shmangjes nga detyra. Pastaj, Allahu pranoj pendimin e tyre. Vërtet, a është i but dhe i mëshirëshëm me ta. A i është i but dhe i mëshirëshëm me ta u apranoj pendimin edhe atyre të treve që mbeten prapa atëherë, kur toka, sa do e gjerë, ju duke ngusht dhe ju shtërnguan shpirtrat, aqë sa u bindën se nuk ka srehim tjetër përveç Allahut. E pastaj Allahu u dha më shirë që të pendohen me të vërtet. Allahu pranon pendimin dhe është më shirë plotë. O besimtar, friksojuni Allahut dhe bëhuni me ata që janë të sinqert në fjalë dhe në vepra. Banorve të medinës dhe beduinve që janë rrethësaj, nuk u lejohet të mos ndjekin të dërguarin e Allahut, as të kurse jetën e tyre para jetës e ti. Kjo është kështu, sepse ata që janë në rrugën e Allahut, sa herë që ti godas etja, lodhja e uria, dhe sa herë që të shkelin në ndonjë vend, ku do t'i zëmrojnë mohuesit, apo t'i gjej gjë nga ana e armikut, atyre do t'u shkruhet si vepër e mirë. Me të vërtet, Allahu nuk do t'u ahumb shpërblimin pun mirëve. Gjithashtu, sa herë që ata të shpenzojnë diçkat vogël atë madhe, apo të kapërcejnë qëfar do lugine në rrug të Allahut. Kjo do të shënohet në mënyrë që Allahu t'i shpërblej si pas veprave më të mira që kanë bërë. Nuk është mirë që besimtarët të shkojnë në luft të gjithë një herësh, por prej qdo bashkësie një grup të mbetet mbrapa, që të thelohet në mësimin e fesë dhe e kështu të këshiloj popullin e vetë, mbasi të kthehet nga lufta që t'i friksohet Allahut o besimtar Luftoni kundër mohuesve që gjenden afër jush Dhe letan djejn ata ashpërsin tuaj Dhe ta dini se Allahu është me ata që ruhen nga gjunahet Kur shpalet ndo njësure Disa prej atyre që kanë dyshim dhe hipokrizi i thonë Kujt prej jush do t'ja shtoj besimin kjo sure Përsa u përket besimtarve Atyre kjo sure u ashton besimin dhe ata gëzohen. Esa u përket atyre që kanë së mundje në zemrat e veta, ajo u ashton edhe më dyshimin që kanë dhe ata vdesin si më hues. Val, a nuk e shohin ata se që do vidë në prov një ose dy herë, e prap se prap, as nuk pendohen, as nuk e mbledhin mendjen. Kur shpalet në një sure që u tërhejgjë vërejtje, Ata shikoj njeri tjetrin duke thënë, apo ju shendokush, pastaj ljargohen. Allahu ish mang zemrat e tyre, sepse ata janë njerës që nuk kuptojnë. Tashmë, ju ka ardhur një i dërguar nga gjiri juaj. A ti i dhjenë rënd për gjunahet që bënë ju. Ju a dëshiron të mirën me gjithë zemër që ju të shkoni rrugës drejt, dhe është i but e i mëshirëshëm me besimtarët. Nëse ata largohen nga e vërteta, thuaj, më mjafton Allahu, s'ka zo tjetër përveçti. Unë mbështetem të ka që është zot i fronit të madhë.